Kanë shkuar e ardhur shumë dirigent në kryet orkestrës së RTS-s, shqiptare të huaj, por që prej vitit 1982, kur interpretuar për herë të parë në Shqipëri me formacion orkestral të reduktuar, si pasojë mungesës e instrumenteve atko, e që prej vitit 1939, kur interpretua si premier absolute me Orkestrën Simfonike të Bostonit në përvjetorin e kishës ortodokse në Amerikë, e transmetuar edhe në radion shtetërore amerikane, asnjë nuk u kujtua të vërë në skenë overturën bizantine të Fanstilianolit, i cili pas studiuar në konservatorin e Harvardit, e ka lënë si trashëgimi edhe disa simfoni të shkruara pas moshës 60 vjeçare. Këtë ringjallje të Nolit si kompozitor po e bën dirigenti polak me qëndrim në Francë, aktualisht në funksionin e drejtorit artistik të orkestrës së RTS-s, por dirigent edhe i koncertit të fundit të kësaj orkestre, koncertit të datës 10 mars në sallën e Teatrit Kombëtar të Operës së Baletit dhe ansamblit popullor Aurelien Azan Zielinski, pasi i ra në dorë 4 veprat simfonike të Nolit, publikuar nga Akademia Jonë e Shkencave, nuk vënoi fare dhe vuri në skenë njërën. Et là, effectivement, Fanoli, beaucoup de gens ne savent. Fanolin, shumë njerëz nuk e njohin si kompozitor. Uvertura e tij bizantine është luajtur vetëm një herë në Shqipëri dhe jam shumë i lumtur ta zbuloj këtë vepër për publikun. Sa erdha në kryet e orkestrës së radio-televizionit shqiptar, e vura si objektiv të interpretohet muzikë shqiptare, sepse ka shumë kompozitorë të mirë shqiptar që e meritojnë këtë. Ky bashkëpunim me orkestrën e operas është i nevojshëm sepse orkestra e RTS-s ka mungesa. Jo sepse ka mungesa, por sepse vepra fantastike e Berliozit është një vepër monumentale që ka një kontingjent të madh harpash, shumë perkusione. Çdo orkestër nuk e luan dot vetë. Një numër muzikantësh për 110 instrumentistësh është një lumturi edhe të shohësh muzikantët së bashku të komunikojnë, të luajnë. Për këtë koncert, ku përveç uverturës bizantine të Noli do të interpretojnë edhe variacionet me temë rokoko të Çajkovskit, kryevepra e tij më e njohur për violinçel dhe orkestër kjo, që ka sjellë në Tiranë edhe solistin e vitit në Francë, violinçelistin francez Aurelien Pascal, por do të dëgjohet edhe simfonia fantastike e Berliozit. Janë bërë bashk orkestra e RTS-s dhe orkestra e Teatrit Kombëtar të Operës Baletit dhe ansamblit popullor. Nga Franca, ka ardhur edhe harpa. Shumë instrument i bukur është harpa dhe për një orkestër është shumë e rëndësishme, sidomos për veprën fantastike të Berliozit. Hera e dytë që interpretoj me këtë orkestër të një niveli shumë të mirë artistik dhe jam shumë i motivuar të vi sa herë kanë nevojë.